në shoqërinë tonë edhe trajnerin e Tomorit Klodian Arbri. Klodian, përshëndetje, mirëmbrëma. Klodian, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje. Interesante pozicioni Tomorit, nuk pritej që të ishte në tabelën e klasifikimit në këtë pozicion. Duket që keni bërë një punë të mirë, të paktën këta që merren analitikisht me kategorinë e parë. Kështu mendoj. E zber një punë vëllimonoze, e zber një sistem një ristart në fjedhim, e para njërë mirëmbrëma, se nuk të përshëndet. Mirëmbrëma, mirëmbrëma, mirëmbrëma ju dhe të gjithë tifozët e Tomorit dhe qytetarët të Beratas që presin që ta kenë Tomorin sërish, sepse është një emër i madh që ka prodhuar figura sportive nga Kovaçi, Mile, e gjithë me radhë Kliton Bozgo, ndërkohë që tashmë gjenden në kategorinë e parë, por ju po injektoni shpresën dhe besimin, dhe kjo është e rëndësishme. Po e filloj nga fillimi, po... Filloj nga fillimi prap. Jo, po e filloj nga fillimi, kemi filluar një kampionat që kemi bërë një reformatim të ekipit. Po. Kemi filluar shpejt në datën 30 qershor, në fillim të sezonit, është bërë një ristar komplet me lojtarët, kemi afruar lojtarët në test, në provë, dhe gradualisht, jemi konfirmuar e jemi bërë një grup modest. Pa. Nuk kemi pasur në i alternativ të madhe që temi që ne dojkim drejtë superiores, po dëshira duke punuar, duke parë ekipin, duke formuar grupin, rezultatet janë interesante, qartë. E kuptoj. Për ju është e vështirë, sepse Doni, ju jeni nga i familje sportive, shumë për ju është kanë luetur dhe kanë shkrojtur emrin të kë historie klubit Beratit dhe jo Tomorit dhe jo vetëm. Sa e vështirë është që të kompozoni gjithë këtë, gjithë aktore dhe faktore dhe atje, për të arritur në rezultat final? Puna me vështirë që e ka në punë e trajnigut. Se? Po është punë e vështirë se në rolin e mësus edukatorit do të bësh përzjedhjen e sakt, nuk duhet nga bosh. Një emocione ndryshe kur je trajnere, emocione ndryshe kur je futbolist. Po e shijon të paktën? E po e shijoj, po pak stresu se pak e losh. E kuptoj. Por ku shkon kjo Tomor? Deri kur mund shkoj? Kjo Tomor, ne, si ta tashme pak më për para, ne nuk kemi pasën e i synim të madhen. Shpresonim që në vitin si vjeta, vitin kërë dhe është të kjetë porë i klubit. Përdo? Orek si vjen duke ngrënë, thonë. Po normalisht që vjen duke ngrënë, po e që është qimjetori si vjetë, edhe kemi shpresa që në kënë nga kryetari bashkimit e donatorët, në rralë të parë që kanë berë dhe kanë qenë dhe bështetja financiare, nuk ka qenë në je madhe, po ka qenë modeste, kanë qenë super korekte, që nga në bashkisë dhe nga donatorët që kemi pas bështetja. Si nga kryetari bashkisë, Ervin Demo dhe nga donatorit Romas Toto. Klodian, unë e prisja lidhjen më shpejt, sepse ne kemi ka kaluar çdo lloj limiti me kohën, dhe jam shumë keq, dhe të jap fjalën që ta pres një ditë në studio dhe të flasim gjerë e gjatë, sepse me një lidhje të tillë nuk mund të arrijmë. Nuk mund të aserojmë, gjithsesi, ju falenderit. Po. Dhe ekipi Tomori, u si e kam thënë, që ja kam thënë dhe këtyre, objektivi ka qenë të pakën të ne të jemi në play-off dhe në zonën e play-offit në vend të 4. Po. Dhe shpresojmë të bëjmë të mirën. Ekipi ka mundësi dhe ky grup të ruhet për vitin tjetër. Më kanë thënë që pak të nga informacionet që në vijime dhe bashkëpunëtorët që kemi bërë një punë shkëlqyrë atje në Berat dhe ke shumë pasion brenda. Të përgëzoj për këtë dhe të presë në studio të flasim më gjerë. Me kënaqësinë më të madhe dhe ne kemi futbolin në gjenë, kemi në gjakë dhe jemi të ndjeshëm dhe i... Oke, kënaqësi që fola pak me ju dhe shpresojmë të flasim gjërë e gjatë erën tjetër. Klodian, faleminderit. Klodian Arbri, faleminderit. Faleminderit dhe ju dhe kënaqësi dhe nga ana ime. Okej.